Ju përshëndes. Më duhet ta ndaj me juve një informacion që e lexova sot apo e dëgjova dikun. E shifeni edhe ju a është i saktë apo jo. Thoshte personi në fjalë dy fjalë, dy fjalë që njerëzit ja thojnë të tjerëve, nuk kanë garancion. E para thotë kur dy të ri i thojnë njëri tjetrit të dua, Kjo nuk ka garancion, shnosh masanej. Edhe dyta thot produktet që ka shkruajnë made in China, domethënë prodhim në Kinë, made in Kina, edhe këto thot s'kan garancion. Prandaj ju të ri që doni me dalë menç mas njëri tjetrit, kujdes. Po ashtu edhe ju tregtar, kur bleni mall nga Kina, prap kujdes.